Jo, sëmë vynë, që kara. A, se sëmë vynë, në Elita buzën, që? Hajde, hajde njerës, like, share, like, gutu. Ordi, përparim, faleminderit. Që përparimi kur ta gjuni Luan, për e noti. Qëtash? Në lëvoj, kur ta gjuni Luan, përparimi. Kjo djallë gjigant. O Lionel, a të me hinë live masanej? Hajde, shpërndo në lojpin, yes! Gudu, guys! Hajde, gudu, guys! Luj e modhe shpër blysën. Nëse fitojna, jena femë në strongë. O në kërkanë se këm firas. Kam qitë video që hajdi, asë i kom shkur kërkojnë ose unë jam të lujtë me njerës tjeshtë. Hajde. E malësore, prit vesh pak, prit nalë, prit se s'pot një. A, kuku, bre! Ej, njerës, joven tjetër, bugate e kolujen, se që tjova ja shtriga e shtut me bo gorë me këto. Hej, am dëgjën? Po, të japë më me dëgjën. Po, që po dëgjaj. Hej, malsure, prano lojen, lem një vish unë të fitoj, ose lene vish malsuren të fitën që ti kena një 3-4 busa për ras nevoje nëse ata i përdurin busat, se s'kena asnje. A ne, lem? Ma shumë se 50 pik ose 100 pik mos i bani. Ose të onë, ose të malësorja. A më du definitivisht mi bo një 2-3 busta. Unë i kam njështë të në vingë, sa... Ani, pra, leje këta të të fitan, pra, leje këta të të fitan. Hadi njështë, bë një bukë, sa. Po në kësha thonë, pa bukë, sa, ma mirë. Po ma mirë, po probleme shë... Nuk e di qysh qa po bëtë e këpë bëtë. Ti kena, ani, ati që është problemë është se ata të përsham të shëntana thujnë pa boksa, po prapa ta përdorin boksa, ti e pedha dita. Jemi sigur se të kanë me përdor. Okej. E që ta është ma mirë mos me thonë kur gjë, trubull ti. E që është do të me pon këta boksa, të vishë në qimë pik me gjujta? Po, qërë, kështë e fiton lojen, e merë suporta e parë, e merë në boks. Ani, që zush, që dë merë e lojen, o albea, mirë jeti me pik, mirë, a më dikush të të gju një zemër, o gjenë, dila një në gjuje, kush ka dikush një zemër? Jo, s'ko lidhe, se edhe ti me mi morë vingësat ma mirë, se sa me ime dika mi morë vingësat, nuk ka lidhe. Hajde njërë, fut një like! Gutë, një milion lojë ka t'i bojnë, hajde njës, gutë. Gina, faleminderit shumë. Edhe tashti heqë mos prekni, se tashti kjo e fiton lojen. Mos gjuni të one, heqë ishë gjen, heqë ishë, vështë të fiton lojen mas i konë njës të një fitore, edhe të të morën busa. Që me na vytë e i përdoren. I fishë, që e mjetë i fishë. Ku jesi, si ka ljove. Murgisha Kosovës. O, faleminderit. Bëni lojka njërës. Sa ma shumë lojka dhe sa ma shumë shpërndarje. 78 vete kanë shpërndar lojme. A tu, ma mirë me konë murgish se sa me dollë me qiftin e qatina. Qërë? A? A hun? Me mu e kja? Me qiftin e konja. Me qatina që komentoj që ju më ta murgish. A, e, qështë është, fakt. Hajde, se më boni rrash. Ma e mira, pëse s'ma këtheve. O lol, jem konë shumë e shtresat, sëtë për zotin. Lërjeta, faleminderit. Lene njerëz malësore me fitu. E që loj, ka njerëz që tasë. O malësore, ka njerëz që komentojnë kështë. Ju me se unë kam qef ka njerë, kërtu më thë dikush o mërgijesh. Unë e death të kish.
Ta mami me konë mërgjesë, se sa me konë dhe qiptin tanë. E, të shtësh dhe latuj. Njerës, kur të luna me ata, që del x2 ose x3, ju dohet pa titër me gju buksat. Amo, nësë vish nëse e bujna me buksa. Nëse bujna Se me që e bujna me buksa, se problemi është që na me thonë, nësë të pa buksa, apet kanë me Për mi, të përdur. problem, okej. O, Albert, Allah i lejë Ja, mu, për me shërë. ja, Kerberos, i shvë, diam, manu hatë video gëma këtë zuga. Manu e kishë bo me video, me krejta, ta ishim pregatit kështë. Unë s'ku mbo video, s'ku gjë. Asone, aso as nuk ju kumë thonë njerëz, unë s'ku gjë. Unë s'ku mbo video për Bugatin. E bonin story, e bona, e thani ma sene kur dëgjova, e hjeka, se thasht tani... O Albert, a je mush si ti në here? Folat bonin Alberti. O faleminderit edhe ti bonit folat, qysh je ti, qysh është, tash mirë. Aaaa... Bish ka jo shtu e të vora këti. Prime, a? A, kë, kë, Ani mirë, mirë, mirë. Bu, vëlla, se dikujna e jetë, së të jo shtu. Sko? E? O, Viki, Viki. O, thota kë Viki është, a? Jo, nëse ku marë shumë, adin qash nga të zemës, mi ka zu drejtë, gjysh ma shumë e ku marë Gjushma shumë jem ka në adrenalin për lojën e Bugatit. Bash. Se për to, amë kur hina te Manu, kish bu video, shëtë nga dhe shokë. Pa, dhe shëtë tonë e kish pas si në storja, hej njëz. Unë Manu, malsoja me hunën. Po, kërë bashë, o zëtë, vdek shunë, a ju dhe sante, veç dhe sante ju. Isha da fitojna, pas të uja, pa për zonë. Manu me shëntane bashkë, në dhe malësoria bashkë. Qërë Albirti ta jerdi i sholla se për shërë dhe si e boosten. E ta ja jo për najkoj na që këni boosten, o gejna, falem diri. A e mu najkush boosten, a e ka morë? Jo, vesh që kje që kanë morë. Ani s'ko lidhe, blit që ki që nja blokan, ja blokan, hape dhe njëherë. Ej, mërë, që ki që ish x3, thaten? Po, a, unë që kështë janë dalën pikt? Jo, që ki që ish x3, thaten? Alim diri, okay. Shumë. A ti mërë gjenë busta? Te unë e mërë Albejër te. Gjenë edhe te mërë një busta? Më t'ka mërë të te. Që të ves? Ue, në shëtën këmë. Perfekt. Okay, edhe Gena pas ka një, Alberti pas ka një, dy. Kerbera sa su busa? Ha, po, one. A mu të e mbiri kumas? Po, a kalzeja kumas. Si në fmive, ja kumas ka një pak kumas. O, njerës, qëre se shkuvan atjen botet. Që s'po ta pore me mi morë koferin, edhe pumat i si në fmive. Se shkuvaj mura. Nein, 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 nicht jetzt, nicht jetzt. 23 Uhr, Kerberos, 23 Uhr. Nein, nicht jetzt. Çatë e humor. Bjur detë ai. Jesen hat Shontana zu 6-7 busa in eine Runde gemacht. O bis loj kan jas të bëjnë në median. Atë Kerberos i paska Marsor Kerberos i paska 2, Gena paska 1, na i kena 6-3. Unë veloj të di se i kanë të na. Alberti paska 1, 4. Hej, që ki që ish x3, mu më ka dhe janë zrejni, x3 ish që ki që. Nuk e dija pëtut në mja nërë. Urzu Halimja. Urzu Halimja. Qa të e ku mërë aftin e të smira? Po? Ty ti ku mërë.